Ka probleme në teatrin kombëtar, por akoma më të mëdhaja në tonë teatrin politik. Këtë vëzhgim presidenti Ilir Meta e ka vënë në dukje në Durrës, nga ku i dërgoi një mesazh të përbashkët tre artistëve politikan. Pa ajo që na shqetëson më shumë është ky teatri i madh politik absurd, i cili kërcënon që Shqipëria të dërmojë çdo mundësi për të çelur negociatat në 17-18 tetor. Prandaj edhe një herë bëj thirrje të gjithëve, në mënyrë të veçantë të tre artistëve, japim fund të absurdi, të marrim masa për zbatimin e dekretit për zgjedhjet vendore në 13 tetor. Kreu i shtetit nuk beson se zgjedhjet vendore zgjidhin gjithçka, por ky është një detyrim ligjor dhe kushtetues i pashmangshëm, vënë duke ai. Në radhë të parë është detyrim për kryeministrin që tej dorë nga presionet dhe shantazhet ndaj gjithë institucioneve të tjera, duke penguar zbatimin e këtij dekreti dhe padyshim është përgjegjësi e gjithë të tjerëve të bëjnë gati për të marrë pjesë në zgjedhjet vendore të 13 tetor. Ndihmën ja ka kërkuar edhe OSBE-s, thot presidenti Meta, pasi kërkesat e tij për dialog duket se nuk u morën parasysh. Vendi ka nevojë që gjithë secili të marrë përgjegjësitë e veta sipas kryetarit të shtetit. Asnjë nuk mund të shfaqësohet sepse edhe opozita i ka pasur gjitha mundësitë për të parandaluar me propozime me këmbën në tokë. Shqipëria nuk mund të eci në dy rrugë që nuk takohen me njëra tjetrën, të paktën hapur ose publikisht dhe në interesin e qytetarëve shqiptar, që janë rruga e kapjes gjithë institucioneve nga një anë, në mënyrë tërësisht jo demokratike, dhe rruga tjetër ajo e delegjitimimit gjithë institucioneve. E vetmja rrugë që ka nevojë Shqipëria, sipas Ilir Metës, është ajo e antarësimit në Bashkimin Evropian.